Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Habit mjeku, nëse pini dy kafe në dit nuk do të besoni, që farin do të Ka dit kur më në gjesin, nisë njës ma aqë vru sta një fil kafe nuk mjafton dhe me një herë rufit të dytin. Kafeja është një nga piet Më popullore në botë duke patur në konsiderat faktin se gjdo dit njërzit pin plot 450 miljard filgjan kafe. Kafja është pasur gjithashtu me antioksidant dhe mundet që të jetë dobishme edhe për mëlqin. Mëlqia është shpeshe rezikuar nga cirozda hepatike, një së mundje kronike cila shkakton blokimin e qarkullimit të gjakot në mëlqi, por të dhënat të regojnë se nëse pini, dy filgjan kafe në dit mundë që të paksoni gjasat e cirozës hepatike. patike. Një studimi viti 2016 të zbuloj lidje në fort mes konsumit të kafes dhe reziku të cirozës. Si pas shkencëtarve, kafeina metabolizohet në një substancë që parendalon zhvillimin e cirozës së mëlqisë. Kafeja dhe mëlqia Ndërkosh, kënësëtar të tjerë Amerikan janë të mendimit se pirja e dy filxanëve me kafe në dit u lë e në prekje së mëlqis nga hepatiti C. Si pas tyre, kafeja përmban një qindë përbërës aktiv përfshirë antioksidantët, polifenolët dhe kafeinën. të e fundit luan një rol kryesor në reziku e së mundjeve të mëlqis. Një studimi viti 2005 i publikuar në zori në pa se sasia e ka fes ka lidhje të drejt për drejt me ullin e gjastave të shfaqës të së mundjeve të mëlqis. Nga ana tjetër ka fjaluan një rol të fort për ndalues kunder e së, një sëmundje mundje në gjitës të që prejkë mëlqin. Plot 150 milion njërës në botë vuajnë nga kjo sëmundje, si pas të organizatës botërore të shëndecis. Shumë studimet të kryera në vitin 2009 dhe 2011 të reguan se kafeina ka një rol mbrojtës të mërqis kundër shumë së mundjeve kronike. Si pas tyre, progresi i këtyre së mundjeve nga dalësohet falë konsumimit të 2 ose 3 filxanëve me kafe në ditë, Vlerat të tjera të kafes, ullë rezikun e sklerozës së shumë fishtë, ullë rezikun e vdekës së parakoshme, lufton depresionin, mbron nga diabeti tipit 2, pakëson gjazat e shfaqës së sëmundje së, së lëkurës, përmjërson gjithashtu performansen fizike, ndihmon edhe përënjë në peshë. Këto përfitime vrej nëse ju pini më pak se tre fil në ditë. Në të kundërt, kafja mund të kthehet të një armik të organizmit. Kafja nuk duhet pirë asnjëherë në stomakun bosh, sepse ajo shkakton më pas një rënje të menjëhershme të sheqerit në gjak dhe rrit nepsin po ashtu për ëmbëlsira. Ju jo nuk duhet të pini kafe pas orës 2 dhe shoqërojni me pak kanel pluhur për një shije edhe më të mirë. Êshtë të vërtet që pirja e kafes ka benefitet e saj, Mesta duket po, një lajmë i mirë vjen për të gjitha apasionuarit e kafes që mund të vazhdojnë të pinë kafe qëtësisht pa u shqetësuar për efektet e saj sepse vetëm do të përfitoni të mira. Natyrisht që nuk duhet e gzagjëruar me kafen, gjithëse si kur në mëngjes do të ndiheni më të lodhur dhe të përgjumur, një filxhan kafe përveç se do t'ju zgjojë do t'ju dhuroj disa të mira për organizmin tuaj. Zbulojmë atë se kush janë të mira që ne duhet të marrim duke pirë kafe. Të pish kafe të ndihmon në parandalimin e sëmundjeve. Nga një studim i ardhur nga disa kërkues të Harvardit është zbuluar që të pish një deri në tre kafe çdo ditë mundet që të ndihmoj në benefite për së mundit të ndryshme. Kafeja redukton në risku në diabetit të tipit 2. I njëti studim ka zbuluar së si risku për së mundje në Parkinsonit reduktohet dhe i në 80% kështu si edhe risku, Ndaj i së mundje së kolonës duke e ullur në 25% për femrat, probabiliteti për të qënë me së mundje të gjirit deri në 20% të pishkafe të ndihmon që të punosh më mirë. Të pishkafe për pare se të shkosh në puna apo që fardoloj aktiviteti në shtëpi apo palester, ndihmon për një performancë të shkëllqyër. Kjo ndo sepse kafeja lëshon e për një performancë të shkëllqyër. Kjo ndodhë gjithashtu se efektet e endorfimës lejojnë trupin që të jetë edhe ma aktiv dhe të stimulojnë një sensu mori të pëlqyër dhe optimizuar performansën fizike. Të pishkafe kontribon për një jetë më të gjatë, si pas një studimi është zbuluar se persona që pinë kafe kanë probabilitet më shumë për një jetë më të gjatë se sa ta që nuk konsumojnë fare kafe dhe kjo falë antioksidantëve natural të cilët janë prezente kafeja. Të pishkafe ndihmon në aktivitetin e trurit, të konsumosh kafe përveç të mbajturit të zgjuar mundet ju bëj dhe inteligent. Kafeina për bërës të kryesori kafes është një stimulues në sistemin të e nërvorë qëndror një substancë psikoaktive më e konsumuar asot në botë. Kjo ndodh pasi kafeina blokon efektet e nervi transmitues. Duke përmjërsuar kapacitetin e trurit dhe duke përmjërsuar humorin. Të pish kafe ndihmon në shëndetin e organizmit. E dini që një filgjan kafe kam bi një milion antioksidant, antioksidantët të cilë ndodhe në kafein janë të rëndësishëm për shëndetin tonë. Munde që të ullë inflamacione që shkaktojnë nga artriti dhe liron, po ashtu toksinat që shkaktojnë disa tipet të sëmundjeve të këqia. Antioksidantët ndihmojnë edhe në neutralizimin e radikaleve të lira, që zakonisht qojnë në rritje të peshës. Një nga përfitimet më të njohura që një individ ka kur konsumon kafe është vigjilenca, brehtësia mendore, por përveç kësaj ka edhe disa përfitimet të tjera shëndetësore që do t'i listojmë në vijim, pakson në rezikun e prekes nga së mundjet nervore dhe atë të, të kujtesës. Si pas një studimi të bërë, njërzit të cilët konsumonin kafe regullisht, kishin më pak gjasa për të prekur nga së mundjet nërvore, apo ajo e kujtestës e sa ata të cilët nuk e konsumonin fare kafen, Kjo përshka të disa elementëve mbrojtës të kimikateve të ndryshme në membranën dhe neuronet e trurit. Shmang plakin e parakoshme, oksidimi përshpejton gjithashtu plakjen dhe përkejtëson nivelin qelizor. konsumimi i kafes nga darëson procesin e oksidimit me anë të elementëve të cilë gjende në kafe, si për shumbu kafeina. Në këtë mënyrë bie poshtë miti që kafja të bën të duke shmë i vjetër dhe një kosti është më i dobët. Kafja si që të sues dhimbjesh, është vërtetuar tashmë që kafja dhe qaj lehtësojnë dhimbje në kokës dhe një kosti të trupit. Kjo është arsyja kryesore pse shumit sa njërzve që zdurojnë do të dhimbjet për zdjen që të stuestit me një fil gjan kafe. Studimet shkencore të regojnë se kafeina përmban Efekte që rritë efektet pozitive të qëtësuesit, në këtë mënyrë, herë në tjetër kur të ndjej një keqa po të kej një dhimbje, një fil gjanë kafe do të jetë zgjidja e duur duke shmangur kështu edhe përdorimin e shpesht të qëtësuesve. Ka shumë studime të cilat regojnë të mirat shëndetsore që s'il kafja për shëndetin. Gjithashtu duhet të dini se... Me gjitha të është e përë rëndësishme të keni parasysh që të mos e te kaloni, konsumin e kafes për të shmangur në këtë mënyrë edhe efektet e saj ansore për shëndetin. Mirë po, paras dhe të provoni këto receta të mjekësis alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Gjithashtu duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvëndësojnë i lachet të përshkruar nga mjeku. Nëse doni të dëgjoni video të ona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu, të bë një like në video të ona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e pa të video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët uaj, falimin derit.